Përshëndetje Ministrisë së Bashku, vim transmitimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 10 ndaj së pari ngjarjet kryesore. E reportëve ishte në Selenis të Vlorës, aty ku ka jetuar shqiptari vrasjes së dy fishit në Itali, Oland Mal. Ai ngjarje rënd ka trunditur edhe banorët e Selenicës, të cilët e njihnin atë para se të ikte në shtetin qinj. Ata thonë se e njihnin për djalë të qetë, ndërsa sqarojnë se nuk mund të mbajnë lotët kur dëgjojnë detajet e vrasjes së tij. Pasi e vrau vajzën e tij, Oland Malaj i arrestuar pyeti, si është, a është mirë? Pas krimit të dy fishit mësohet se shqiptari nga Selenica i ka thënë gruas se po të lë të gjallë që të përjetosh gjithë dhimbjen që më ke shkaktuar. 39 minuta e 5 sekonde, ka qishte e koha zhdukjes misterioze të Leonardo Thodorit dhe Fatmir Sulovarit në Sarandë datë 6 prill. Dy të zhdukur dhe një automjet me dy targat ndryshme dhe asnjë kamerë sigurie nuk i ka kapur, është misteri që për një muaj policia nuk po arrin ta zgjidhë. Është arrestuar në Marok, atentatori dyshuar i biznesmenit Ardian Nikulaj. Portugezi Ruben Saraiva ishte në një lokal i vetëm kur policia marokene vuri në pranga 19 ditë pas vrasjes së dyshuar se kreu në Shqipëri. Ai u largua nga Greqia në Marok me dokumente false, ndërsa pritet ekstradimi për në Shqipëri. Instituti Italian Piepoli sonte do të publikojë sondazhin e fundit në Report Televizion për zgjedhjet e 14 majit. Në fokus perceptimit dhe votës së qytetarëve vihen 6 bashkit ku gara do të jetë e fortë: Tirana, Durrës, Shkodra, Elbasani, Lezhë dhe Korça. Një kryetar bashkie nga Polonia ra nga kati 4 të një hoteli ku po qëndronte në Cagliari të Italisë dhe humbi jetën. 44 vjeçari ndodhi në Sardinjë së bashku me kolegë të tjerë bashkëkatëdhjetar për takime institucionale, ndërsa në orën 2 të mëngjesit ai ra aksidentalisht nga dritarja e hotelit Dy Kolonat. Moska sot feston ditën e fitores në luftën e dytë botërore ndaj forcave nazifashiste dhe në kryeqytet ka nisur parada e 9 majit. Perëndimi ka harruar se kush e mundi nazizmin, tha presidenti Vladimir Putin nga sheshi kuq i Moskës.